Rikthehet çështja Gjisjela, gjykata mori sot vendimin e papritur. Gjykata e Tiranës ka marrë sot një vendim në lidhje me procedimin penal ndaj kreut të Partisë Demokratike Lulzim Pasha, i cili u kallëzua nga Taulant Balla, i cili pretendonte kallëzime të reme për çështjen Gjisjela. Gjykata ka vendosur pezullimin e këtij vendimi, po kështu gjykata ka pushuar çështjen edhe ndaj gazetarit Basir Çollaku dhe oficerit të policisë Emiliano Nuhu. Pushimi i çështjes është kërkuar nga prokuroria, ndërkohë që vendimi është marrë nga gjykata në datën 18 shtator dhe tani ka marrë formë të prerë. Taulant Balla konsideroi grup të strukturuar kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, gazetarin Basir Çollaku dhe oficerin e policisë Emiliano Nuhu. Balla tha se ka edhe persona të tjerë të këtij grupi duke i bërë thirrje prokurorisë që të marrë në pyetje Lulzim Bashën. Në padinë e tij, Balla kërkon hetimin e Lulzim Bashës për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe kallëzim të rem për një krim të pakryer, si dhe për fyerje. Padia e deputetit socialist shkoi dhe për ish oficerin Emiliano Nuhu për të njëjtat akuza, ndërsa për kallëzim të rem, Balla akuzon dhe gazetarin Basir Çollaku.